Shqipëria ka qenë qënga dita e parë një mbështetje shumë e fortë e Ukrainës. Në të vërtetë ka qenë e para që ka ngritur dorën për ta ndihmuar. Ka qenë një nga vendet e para që ka dërguar ndihmë ushtarake në Ukrainë ndërsa u përball me agresionin rus. Ndërsa i kanë dërguar armë, municione, makina që rezistonin minave dhe aktualisht është një nga 10 kontribuset kryesor për të ardhurat për frym, për ndihmë për Ukrainën. Përgjatë 15 viteve të saj në NATO, Shqipëria ka dhënë kontribute domethënse për aleancën tonë. Trupat shqiptar ndihmojnë të ruajnë paqen në Kosovë për të frenuar agresionin e Rusisë në krahun lindor të NATO-s. Muajin e ardhshëm, Shqipëria do të përrojë bazën ajrore të NATO-s në Kuçov. Gjithashtu ku flasim edhe për sigurinë, për partneritetin e sigurisë mes dy palëve tona. Në fakt Shqipëria dhe Shtetet Bashkuara kanë luftuar gjithashtu me njëri tjetrin, ndërsa ato gjithashtu shqiptarët janë duke lundruar helikopterët Black Hawk dhe gjithashtu në vazhdim e sulmeve kibernetike të fundit iraniane që synonin infrastrukturën kritike të Shqipërisë. Shtetet Bashkuara kanë ndihmuar gjithashtu që të trajnojnë ekspertë për përmirësuar pajisje dhe të përmirësuar teknologjinë në mënyrë që ata të jenë më elastik, më të qëndrueshëm përballë sulmeve të ardhshme. Dëshiroj ta falenderoj gjithashtu kryeministrin për diçka që është e afërt pranë zemrës time, por gjithashtu edhe zemrës së kaq shumë amerikanëve. Dhe kjo është bujaria e jashtëzakonshme që populli shqiptar i ka treguar ndërsa ka mikpritur me mira të evakuar afganët.